Unë jam një nga ta banorët që më kërë bingo, si maskretarët e bashkisë. Bingo me polici, bingo me gaz lëtësielës, bingo me fadroma, bingo me në arestuën në shpitë tonë, edhe pse? Sepse nëjtëm në shpitë tonë, sepse jetuëm në shpitë tonë, sepse deshtëm njërinë në shpitë tonë, sepse deshtëm familjen tonë, sepse deshtëm të jetojmë në komunitetë. Kjo i vetë, kjo i vetë ata që nuk e duan familjen, kjo i vetë ata që nuk e duan shëshrin, kjo i vetë ata që vetëm shohin njerëzit si slever, vetëm si qenje. E pra, kjo bingo që nga ka rane, e ka bo gjatë mujoshin pardje. E sot, ta jo bingo, ju ftejtë të gjithë dhe gjithë të mërë të një ka një sopë nga bingo që me ka e mu. Gjithë shqiptarët, le të marrë një copë nga bingo kryetarët e bashkisë, e të marrë një gjithë, se me hajmali, e të shofin sa e herë që të shofin kryetarët e bashkisë, se kjo bingo, thotaj, do e bjerë dhe të tjerëve, se kjo bingo, thotaj, vlenë për të gjithë, jo zotë kryetarë, ajo bingo të gara ty, ajo bingo që thua ti nuk gara shqiptarëve, ajo nuk e bingo, ajo është kalerë, ajo është më kesë se lufta, të nxjerrësh familjet në rrugë të madhe, edhe të mos e dishë se ku i ke stërhuar, të mos e dishë se çfarë ndodhet qytetin tënd, të mos e dishë se çfarë ndodhet banorët tuaj, me familjen tënde. Kjo nuk është bingo, zotë kryetar, kjo është masakër, e ju keni kryer një masakër të 5 muaj, e jo vetëm të 5 muaj, ju do vazhdojni masakrat akoma, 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 masakrat e tuaja do vazhdojnë. Nëse populli i lënë, vazhdojni, brava ju qofë, ne nga ka rap bingo jo, ne do marëm atë bingo që nga ka dhënë ti, por ajo nuk vlenë, ne do të hedhë në kosh atë bingot, edhe do të vazhdojmë luftën për të drejtën tonë. Ne nuk jemi qenje gjalesën, ne jemi njerëz që luftojmë për të drejtën të dhënirit tona. Zotë i kryetar, thiri menjës, ku për ishen shqiptarët? Ku përshënë qytetarët tuaj, me çfarë të drejtë ju heshtë të drejtën kushtetuese dhe të drejtën ligjore për të jetuar në shtëpitë të tyre? Ku e merr këtë forcë, këtë fuqi?